është dhe me informacionet e përgatitura më gjerësisht. Familja si kulte zë një vend të rëndësishëm në shoqërinë amerikane. Për këtë fakt, u bindëm nga një detaj vogël, por mjaft domethënës, që ne përshkroi ambasadori amerikan në Shkup, Filip Reeker. Bëhet fjalë për Stanley. Kush është Stanley? Për më tepër ndiqni historinë e vazhdim. Në këndin amerikan në Tetovo, ekipi I televizionitar gjiroi edhe një emision politik në fokus për situatën aktuale në Maqedoni me ekselencën e tij, ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup, Filip Reeker, të drejtuar nga autori Rehan Saiti. Me këtë rast më ra në sy një foto e një fëmije që me kënaqësi zoti Reeker e mbante në duar. Ky moment më shtoi kurrëshqen të di më tepër për këtë vizatim të shtypur të djaloshit të vogël. Ndërkaq, ambasadori tha se ky është Stanley, personazh mjaft I popullarizuar I parallave në Amerikë. Stanley was a little boy who was flattened and in his flat state he is interested in traveling around the world and he's a friend of my nephew Ethan and Ethan sent Stanley here to visit in Macedonia. And I'm bringing Stanley along with me and taking his picture here in Tetovo and other parts of Macedonia before we send Stanley and all the photographs back to my nephew and his school class in the second grade in North Carolina. So Stanley is delighted to be here in Tetovo, I'm sure, and we're going to try to show him many of the sites here and around the country. Nga ky tregim I ambasadorit për Stanley kuptova se zoti Reeker e do shumë nipin e vet I thanin. Prandaj, storien po e përfundoi me një thënie popullore. Në botë ekzistojnë prindër që nuk I duan fëmijët e vet, por ama nuk ekzistojnë gjyshër të cilët nuk I duan niprit dhe mbeset e tyre.